Xhemal Lufta është nga ata piktorë që mosha nuk i ka zbehur kurse si pasionin për pikturën dhe të bukurën. Ndonë se në moshën 86 vjeqare e flet me zelë për dëshurin rreth pikturës, ku pavërsisht moshës fare të vogël, jo më shumë se 4-5 vjeqë, zbuloj se nuk do të ndahaj kur për saj. Pikturat e para i takojnë moshës së njëmë, dërse frumzimin e gjendjes apo hithe hapa në natyrë. Kuptoj që arti buronte në vena dhe semra i rritë forcë apo merte penë në dorë, ndaj vendosi të ndishte shkollën e mesme në liceun artistik, e më pas studimet e larta në Akademinë e Arteve. Sot me portretin e rudhosur dhe fisnik, thot se pasioni nuk mjafton, nëse nuk gërshetohet me shumë punë për kushtim. Karrierën. Profesionin e pikturës e kam pas në gjak, kurse ashtu kam fillu që në 4-5 vjeqë, fizatove, po në shifi që kishe prilje. Pastaj vazhdova liceun artistik të Elbasan. Në liceun artistik e varova në vitin 54. 55 vojta në Akademinë e Arteve, në Akademinë e Arteve, po prapë për fizikurë. Po nuk u largova të kohë, doli dhe bursë për Leningrad, po kishe nanën me 4 vetë në shpi, e i pasuri të te skajshme, me gjitha te, të shurje për punën, usë më kam mungur asë herë. Ka qenë një pasion që i kishe lindë dhe ko. Në magazinën e Xhemal Luftës, gjënë të pak të në 2000 piktura, portrete kompozime, si kundër një printe ka të vështirë të ndaj fëmijët, edhe për të ndodhte një të gjë, por në fund thosë se portreti që veçon, është ai në nësë ti. Portretin e kam pasë dhe dhe më thonë, një e bëjë e realizoje duke paraqitur atë që kishe për para, për dhe atë që kishe në menje, dhe kërshetohesh e mrejshme dhe pjashme. Xhemal Lufta u lindë të më 20 qershor 1935 në Elbasan, ka marrë pjesë në të gjitha ekspozitat lokale dhe kombëtare, që nga vitin 1957, në ekspozita lokale dhe në raste konkursesh ka marrë çmime të para. Në ekspozitën kombëtare të talenteve të reja mori çmimin kurajues dhe çmim të tretë në konkursin kombëtar të 30 vjetorit të çlirimit të Adeut në vitin 1974 për ciklin me temë Peisazhe nga fshati, është dekoruar nga pushteti lokal Mirënjohja e Qytetit dhe piktor në rang kombëtar nga klubi shkrimtarëve.